Shikues të ndëruar, përshëndetje. Një shkrim i Ardian Kastratit dhe reagimet që i kanë gjallur ai shkrim ka bërë që përsëri në vëmendje të opinionit në Kosovë të kthehet gjuha e urrejtjes, të kthehet standardi me të cilin politikanët dhe personat publik komunikojnë me opinionin, të kthehet gjuha denigruese, ofendimet dhe disa prej karakteristikave të komunikimit, disa nga të cilat përbëjnë shkelje ligjore, disa nga të cilat thuhet që ka veç të lashe etike. Do të prezentojmë faktet fillimisht. Thash, kas për emision është një shkrim i Ardian Kastratit, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës dhe profesori në UP, ka cituar Konicën teksa po votoi Vjosa Osmani për presidente, duke cituar Konicën, Ardian Kastrati flet për gra të trasha me barkë si kade, me këmbë si magje. Ky shkrim ka ngjallur mira reagime në rrjetet sociale dhe një protest para rektoratit të Universitetit të Prishtinës, protest ku kërkoi shkarkimi i Ardian Kastratit nga ky universitet. Nëse flasim për shkrimet e Konicës, të cilin Kastrati e citoi, kjo grafik në Google tregon që me 4 mars Konica ka qenë shumë pak i kërkuar në Google, kurse reputacioni i tij pasi Kastrati ka postuar këtë shkrim prej 0 ka kaluar në 100 dhe më pas në 5 dhe 6 mars është një prej pikave, një prej fjalëve më të kërkuara në Google në Kosovë, është pikrisht Konica. Nëse për diçka duhet ditur për ndër Ardian Kastratit është që i ka bërë kosovaret që ta kërkojnë faji Konicën në Google më shumë. Ka pasur po ashtu tentime të njerëzve që me citatet të Konicës të kundër përgjigjen Ardian Kastratit, kuptohet faji Konica ka qenë një prej publicistëve më të rëndësishëm shqiptar në shekullin e 20. Kuvendi si arenë është përdorë më herët për hir të vërtetës, Ardian Kastrati nuk ka qenë në kuvend ende. Por në kuvend kemi pasur raste kur është përdorur gazi lëcjellës, edhe kur ka pasur përplasje fizike, ka pasur raste të gjuhës së ofenduese dhe shpifjeve dhe jashtë kuvendit, por dihet për së paku dy deputet të cilët kanë qenë të përfshirë në një rrahje në konflikt fizik në një studio televizive. Këto ishin faktet, vazhdim flasim në kontekst. A janë bërë ofendimet pjesë e kulturës së komunikimit ton në opinion, nëse po a kemi kulturë të ofendimeve, është me çka do të merremi sonte në emision tim, të cilën do ta trajtoj me tre mysafir në studio. Fillimisht në djathtën time do të prezantoj kolegun Zekria Shabani nga Infokusi. Përshëndet, mirë se erdhe. Përshëndetje. Po ashtu në do të prezantoj në të majtën time avokatin Taulant Hodaj. Përshëndet, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë bravo. Në studio me ne është edhe psikologu Naim Telaku. Përshëndet, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se. Kurse me Skype po besoj që në lidhje direkte i kemi edhe dy mysafir, Abid Hoxhën, studiues i medias dhe konfliktit, dhe Leonida Mulliqin, gazetare dhe pjesë e OSQ-s Qika, nëse po dëgjohemi, përshëndetje për të dytë. Apo po mduket Abidin? Abidin e kam fillimisht. Me Leonidën do të lidhemi pak më vonë, do të marrim edhe vlerësimin e saj për këtë çështje. Abid, përshëndetje për ty. Gati që jemi mësuar Skype me komuniku, po mduket edhe dinamikën e emisionit e kemi në rregull tash. Po, po, jemi bakë shtë të regull, përshëndetje, mirëma të gjithëve. Të faleminderit shumë. Zeki, po e nisi me ty për shkak se po flasim për komunikim publik, edhe ku është vija, qka është lirije shprejhjes në këtë domen, në këtë teren medialin Kosovë, në këto rjetët sociale, edhe qka më pasë është gjuhë denigruese edhe ofendim? Po, fatkesisht ka një kohë që përfaqësues politik, edhe sidomos liderët politik që është edhe ma keq, do të ka nisë me marrë këtë gjuhën e rrugës edhe me shty në institucione, edhe që është e banë edhe ma të ranë mënyrën e komunikimit të tyre me opinionin, për shkak se ata kur i thojnë një kolegu të tyre një fjalë, duhet me pas parasysh që janë duke komuniku me votuesin, janë duke komuniku me qytetarin i cili ka zgjedh me pa përmes televizorit ata që ka ata po prezentojnë. Edhe fatkesisht media në këtë rast është ai ndërmjetësi që po ja mundson qytetarëve me pa këtë farxhuën e keqe që kanë këta politikanë. Po media në këtë mes nuk mundet më anal aty në momentin kur ofendon një tjetër ose bën diçka. Po ka nisë kjo që një kohë, ndoshta se me sa më kujtohet disa raste, na besoj gjatë emisioni kemi përmend, është Isa Mustafa që ka përdorë gjuhë jo vetëm ndaj grave, po edhe ndaj kolegëve tjerë politikanë të tjerë. Amlejo, që të kthehemi në një prej rasteve shumë të hershme,
Për tregu që për të mira, për të keq, kjo punë ka një farë historie, po më duket videoja numër 2 është një aksion televizijës vetëvendosje i vitit 2009, nëse është e gatshme do të mund ta transmetonim edhe ta shohim në LED, edhe kjo do të na jepte pak më shumë kontekst mbi atë që Zeki tha që nuk është i ri ky si fenomen. Është ai rasti i Glaukut. Jo, edhe më herë shumë, tash është. Nëse është e gatshme, videoja do të mund ta transmetonim tani. I am cow, hear me moo. Pra, ajna e konfirmoj edhe njëherë që vetëm po bindet njësën si kur Ljopa, e cila nuk është e vedishme për veprimet e saj, e cila nuk mund t'i vlerësoj këto veprime nëse janë të drejta ose të pa drejta, por vetëm veprëm si pas urdrave të dikuj tjetër, pavarësisht kush është aj. Njësoj është duke vepru sot satriferati me implementimin e decentralizimit, aj asë që po brengosët dhe asë që po i interesën interesi qytetarëve të Kosovës, nuk po interesën pasojat që do t'i ketë decentralizimi për gjeneratat e ardhme. Tash, nësë aty ka lirit shprejës nuk e di, po është teme mira ka dhe abuzim të kafshve edhe njësër shkelje është tjera, ligjore e morali. Tash, për këtë qështira abuzimit, bëse avokati në spjegon ma shumë, po që kam kujtuot, është edhe një aksion, thuaj se ingjashëm, dhe nëveç në rastin tjetër është përdur Gomari para qeverisë Kosovës, është tash kry parlamentari bashkë me Glaukun edhe nëse zgaboj edhe Shkëzengashi ka qenë pjese e ati aksionit, i kujtuot edhe fotografia, ku është përdor një farforme përmes asaj është ofendu një personaliteti caktur në publik. Po, për te i kësaj, pas taj kjo gjuha komunikimi i politikanve, mes vete, po edhe me publikun, ka denigru, ka vazhdu të denigru. Dhe të jemi dëshmitar të gjuhës së të nëtë përdurën, jo vetëm Facebook, për këtë pjesë të klasin besaj për shak se Facebookut e ke fundit, për logaritët si një farë hapsire e tyre publike, private, që nuk për e kanë shumë parasysh që publiku i ndjek edhe aty në edhe përgjithsin që ata e kanë daj publikut, edhe pse janë të shkun logaritët e tyre private, se janë politikanë, edhe janë figura publike që ka interes për mi ndjek ata. Ma dje po flasim për disa për i tyre cilë kanë vohtat publik rasin e Isa Mustafës Ukshi që më kujtohet e ti në raport me Albin Kurtin, e kena Albin Kurtin në raport me Isa Mustafën Argati Sërbis, disa shpreje e kena Kadri Veselin që i drejtohet Albulina Haxhiut me një shpreje që nuk lejohet me përdor në një studio publike, televizive dhe një komunikim publik. Kem raste e raste ku politikant e kanë denigru në komunikim. Pasaj, kjo qërtja e Facebooku që ka shku të ajo të mënyra e komunikimit që këta të logaritë që janë të shkru në logaritët të në private, harrojnë që atë përgjithsin publike që kanë. Dhe në gjashëm ka ndodhë dhe kjo me Ardian Kastratën, me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, që është pa falshme normalisht, është jashtë gjdo norme, e palejushme, e patolerushme, edhe vërtet duhet, Ardian Kastrati duhet mere si shembul në këtë rast, që dikush duhet me dalë edhe mi thonë politikanëve kalarë se bëllmo, dhe thotë nuk banë me shku edhe me denigru që ka që poshtë komunikimi publik, së përshak se kam përgjithsi edhe ata janë model për njerëzit e tjerë që i njekit. Oke, dy gjëra, e para nëse e kemi një incident të specifik të me Ardian Kastratin. Ajo që të nëtuam në fillim të themi është që i ka spaku 10 vjetë kur e kemi ullë shumë poshtë standardin e komunikimit publikë dhe kemi fillu me të madhe të i ofendojmë njerës prej kur e kam vendosë Ljopën midis Prishtinës vetë vendosja. Pytja është, kur është problem juridik ky edhe kur është vesh politik? Shumë në regullë pyqja, vërse që duhet njerë këto fjalime, këto shpreje, duhet t'i analizojmë në disa kontekste, në kontekstin juridik, kontekstin etik, politik dhe kontekstin civil. Në kontekstin etik, besoj që se cilë institucion duhet të ketë regula etike që jo do mëzdojt duhet t'i janë njëta me nivelin ligjor, sepse regullat etike janë gjithmonë më të lartë dhe kërkohet më shumë. Në këtë aspekt varsisht se cilët institucion, ose ne që jemi cili do, si gazetarët, si avokatët, si politikanët, deputetët, profesorët, duhet të kenë
rregulla etike më strikte dhe nuk duhet të lëshohen në nivel shumë të ulët. Kjo mendoj se gjua e tij do të konsiderohej si shkelje e rregullave të etikës ose kodit të sjelljes, varësisht ose në institucionin ku punon si profesor apo si deputet. Për te jasaj që ai mund më arsyetu që nuk e kom banë gjatë dëtyrave të punës. Por këto regula etike të obligojnë që ti të kesh një etikë të sjelljes edhe për te i dëtyrave zyrtare ose orarit zyrtar. Nëse folim për kontekstin ligjor, është vështirë të gjejmë ndonjë element të ndonjë vepre penale, pikë spari në kontekstin penal, sepse ose duhet të konsiderohet që nxitja e urrejtjes e mosdurimit racor e fetar, nëse hyn në atë kontekst, atëherë ka elemente të veprës penale, ose deri sa vjen të elemente tjera të kërcënimi, shantazhi e të tjera. Pastaj në kontekstin civil është edhe pastaj fyerja dhe shpifja. Nëse bjene në këtë kategori të fyerjes dhe shpifjes, pastaj po ashtu pason dënimi, po është dënim e gjobë. Nuk ka vepër penale, nuk ka borga aty, kështu që vetëm mundesh më dënu për ose më për kompenzim dami, dhe varësisht për mundet me pasë dhe pasoja tjera, për shemëll duhet të përmbash nga shprejet e tila, e kështë më radhë, në këtë nivelin e gjuhës, të nivelin e Zotit Kastrati dhe të tjerve, është shtirë të gjesh elemente penale, është shtirë të gjesh që kanë kryin do një vej për penale, por sigurisht që ata kanë bërë shkelje etike, etike të standardeve të përgjithshme, po besoj që shkelje etike dhe kthyrje të kodit të sjelljes të institucionit përkatëse ku ata bëjnë pjesë. Në rastin konkret besoj që në kodin e sjelljes të Universitetit të Prishtinës, ose si është profesor, po ashtu që besoj që nuk e di saktë se si Kuvendi i Kosovës nëse e ka një kod të sjelljes të vet. Po deputet, po di që ka rregullore të punës, po nuk e di nëse rregullore ka, jo, ka gjua parlamentare, pak a shumë aty përmendet gjua parlamentare, po pastaj e gjua parlamentare dallon nëse e ki të thënat në kuvend, sepse ki imunitet. Pastaj po nëse ti jashtë kuvendit, atëherë nuk ki imunitet, si civil si penal. Pra ka të vështirë elemente penale nuk ka, po ka elemente të shkeljes e rregullave të sjelljes edhe nuk është në një standard etik, sidomos nëse je profesor, je deputet, apo çfarë do kategorie, si je një kategori pak më e lartë, sigurisht që i ke shkelë të në regula dhe duesh të sankcionohesh me një shkelje disiplinore ose varsisht në cilin institucion si e nërmanë, nëse si e parashe këtë shkelje. Qartë, nëse po dëgjohemi, Abet, jemi... Do të tentojmë që të blidhemi më vonë me Skype, nëse po më dëgjon tani, po besoj që jemi okej. Po flasim për seksizëm, vrojtim publik, ofendime apo shpifje, është kufi, gogja i holë kë, nikosisht po flasim qka është deklarim publik dhe qka është postim në rjetët sociale, me qëllim përmenda shumë kategorit, të djap koti së qarosh, pytja është efekti, a është po aqim rapsht, pavarësisht me djumit që përdor? Shqo, mas pare është mirë të vendosim këto një farë parametrit të krejtë kësti muhabetit rrëth lirisë shprejhjes. Unë pajtohem me mendimtarët lirisë fjallës lirë, se drejta e shprejhjes është asgjë në rrasë se nuk ketë drejtë edhe me ofendu. Okej. Për këtë punë në kam shkru edhe ma heret, edhe për humorin në Kosovë, për këtë punë kam bajtë këtë qëndrim edhe kur ka pas reagime të ngjashme me këto turmat e medjave sociale për kryqëzimin e njerëzve cilët kanë folë për karikaturat e profetit Muhammed. Këtë mendim e kom pasë dhe kur jenë figura tjera publike, këtë mendim kom da sot fatmirësisht edhe me publicistin Halil Matoshi, që sot ka shkru një shkrim pikrisht për këtë punë. Këtë mendim unë ja kom thanë dhe Halil Matoshit në rastin e ti, kur dikush ka bëha i gare me Halil Matoshin, edhe ka thonë se nuk e ti nësë ju kujtojë taj lajmi satirik, se Halili kërkon zhvendosje në Skënderbeu, që nuk është Kosovar,
ai ka qenë satirë, mbrojtje satirës, satira duhet të jetë mbuse. Unë mendoj se se cili prej nesh ka drejtën e shprejhjes të lirë, ose drejtën për fjallë të lirë, edhe kjo duhet të respektohet. Pytjen e parë që ju e batë maheret, keni folë për një qështje shumë të rëndësishme, ku fillon e drejta dhe ku mbaran. Besoj se ligjërisht kemi një avokat në studio dhe ai mund të na shpjegon pak më mirë se une, po në kontekstin social, mendoj se është e rëndësishme të thuhet se liria e tjetrit mbaran ku fillon liria ime. Edhe liria ime mbaron ku fillon liria e tjetrit. Kjo, sa i përket lirisë, si me thonë, të ajo që quhet prekje fizike, si me thonë, kjo nuk mund quhet gjuhe urrejtjes, për shkak se nuk i ka elementet e thirrjes për urrejtje. Nuk i ka elementet e thirrjes për urrejtje. Kjo është një talje, me dojë mos është një gjuhe e papranushme, me ndojë, mitë kjarët, është një gjuhe cila unë se kësha përdorë kur. është një gjuhe cila nuk i takon një deputeti, mas ma pak një profesori universitar. Por mendoj se duhet të thuhet edhe kjo, se nuk mund të gjykojmë njerëzit, nuk mund të qesim njerëzit në tura druve për shkak të presionit medjave sociale. Sot ka një interakcion në Facebook të rreth 4.000 njerëzve, cilët kanë kërku personin fjalë me emër dhe postimin e ti. Ka një interakcion të komenteve në Facebook ku përmendet emri i ti, ka që i madhë sa ka inspiru edhe protesta. Në Kosovë ka gjuhë puro gjuhë të urrejtjes në media, edhe në media sociale. Ka gjuhë cila është derogative, është pejorative për komunitete, për gra, për njerëzit me aftësit të kufizume, me personat me aftësit të kufizume. Ka gjuhë të urrejtjes atë shumë, sa kjo në fakt është hajgare në krasim me gjuhën e urrejtjes e cila përdoret në rave, specifikisht me emra me mbi emra. Përsa kjo është pak ma e gjerë, është një farë satire, e pashije në rastin më të mirë, në rastin më inklatant është një farsatire e pashije. Mendoj se është mirë të thuhet kjo, për fillim. Nëse e këthejat konstatimin e fillimit që e ka bu që konica tjetë trending në kërkimin Google është koment cinika satire kë? Shihe, se cila anë e keqe ka dhe atë anën e mirë, dhe me këtë dikosh ka shku dhe ka lecu për Konicën. Konica është një shkrimtar fantastik, briljant që përqesh të gjithë. Faktikisht me postimin e Ardianit, nështë adhe une, si një person me mbipesh është dashtë me u ofendu, po gjithë na kemi drejt me u ofendu, e rezervojmë drejtën me u ofendu, po that's it, si me thonë, kjo është kjo, që është, kemi drejtën me u ofendu, nuk këte i kalon ma te për kjo punë, se nuk ka, ashtë e kemi, une me krejtë respektin për personin me background ligjor, si me thonë, në studio për një avokat, nështë ta mundet me në shpjegu këtë punë në kontekstin ligjor, se ku mundet me bo, a mundet kjo me bo pjesë për diçka ma penale, për ndryshe, shihet se konsekuencat e këti postimi i bartë, vetë Ardiani dhe partia e ti. Edhe nuk ka mendoj dënim matë madhë se kjo për Ardianin për momentin. Une nuk jam i sigur që satira e til, e pashije, ndalohet në kodin etik të Universitetit Prishtines, po as të Kuvendit Kosovës. Këto postimet tila, kemi pas raste ndoshta mund të lasim atëgjërsisht, po kemi pas raste edhe na për Universitetet Botnore, ku akademik qarkullojnë hajgare. Në rast të tilë ka qenë edhe në Angli, ku hajgare me disa pjestar të komunitetit indian në Angli, edhe është qarkullu një mori e-mailash me hajgare të tila, me satir të tilë të pashije. Edhe kjo kam baru aty, përshkak se ka qenë qështje vesh një humori pashije. Për ty edhe... E them këtë, pa dasht me mbrojt Ardianin, sepse i besoj nuk ka nevoj për mbrojtën time, po besoj që kjo është rasti cilë është eksageru pak në media sociale, edhe pastaj kemi një farë proteste për cilën kisha dashtë me folë pak ma tepër nëse mja për tafsira. Absolutisht, për ty edhe persona tjerë me mbi peshë unë kom konsiderat veçantë, pjesën matë madhe tjetës kom qenë pjesë e këti grupi. Falem deres, unim në rënë e si për si fondë, po du me thonë që është, shihe, e drejta me u ofendu, përfundon aty ku ti ofendohesh edhe nuk ka konsekuenca tjera. Na pi marit këtë punën se gjuha ofenduse është gjuhë shumë e rëndë, faktikisht është gjuhë e rëndë, për nuk është gjuhë që ka konsekuenca as fizike, as psikike, as tjera. Tu po të ndërprej, nëse nuk ka konsekuenca
fizike dhe ligjore, a ka konsekuenca psikike? Mendoj që po, do të thotë kjo përcjell një mesazh të keq tek qytetarët e vendit, të cilë do të thonë shpresë të madhe ka në punën e këtyn deputetëve, në punën e këtyn politikanëve, të cilë do të thotë janë votuar dhe janë zgjedhur me përfaqësuar vullnetin qytetar, edhe natyrisht kur ata japin një imazh të tillë kaq jo profesional, me një gjuhë të tillë kaq denigruese për njëri tjetrin, pa tjetër që kjo shkakton një lloj frustrimi dhe paknacie, do të thotë, tek qytetarët, te një pjesë e qytetarëve. Ndërkaq kujtoj që një pjesë tjetër e qytetarëve, pa bo veçime, supozojmë për rastin konkret të Ardionit, mirë po të folë në përgjësi për gjuhën e dhunës, për gjuhën e urrejtjes, për gjuhën fyse, denigruese të tjera, një pjesë e qytetarëve kujtoj që ata që ushtrojnë këtë gjuhë mund të fitojnë edhe simpati të këta qytetarë. Kjo mendoj që është pak sensitive për kulturën tonë, ndoshta për shkak se neve e kemi një lloj tendence që të unisohemi kogja shumë me të fortin, me të fuqishmin, do thotë, dhe kur dikush përdor një ofanziv, le të themi kështu, deklarative ndaj një grupi tjetër social, mendoj që kjo në disa raste dhe funksionon edhe ka funksionuar edhe në historinë tonë të afërt, ka funksionuar edhe në vendet tjera, ta zojmë për shembul Donald Trumpi për mandatin e parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës se ka pas një gjumë mjaftë të kësaj natyre, do të të ka bo fushatën të thirë kundër kandidatën Crooked Hillary, do më thonë që është njënje prej vendimeve matrona, edhe realisht i ka funksionu. Ndërka që për një pjesë, do të tjetër të qytetarëve që mund të lidhë në njërë matë drejt për drejt qoftë gratë, ose popullata specifike, do thotë, që shka qenë ofendimin këtë rast, mendoj që mund të ndihen të ofenduar, mund të ndihen të zhgënyer, mund të ndihen shumë të frustruar, do thotë, me gjendjen ku kemi ardhur, ku kemi përfundu, edhe mendoj që në linja afatgjatë, do thotë, kjo do të zbej shumë kulturën në vendin tonë, e cila, kur flasim për komunikimin mediatik, sidomos në mes të politikanëve, mendoj që është shumë e varfër, ne jemi gjithë dëshmitarë që madje dhe fushatat zgjedhore më shumë bëhen në formën e persekutimit të politikanëve ndaj njëri tjetrit, jo të ki bo këtë keqe, ki këtë gabim, ki këtë mëkatet të tjera, do të thotë nuk bëhen mbi parime, mbi vlera të tjera, edhe mendoj që kjo po fuqizohet me kalimin e kohës. Po fuqizohet deri në atë nivel, sa që me drejt po flitet që në disa raste kemi në kuptimin e plot fjalës bullizëm politik, ku përmes gjuhës së dhunës edhe atij mbisundimit, do të thotë, tentohet të shtypet pak a shumë kundërshtarës se grupi kundërshtues. Edhe kur u tha më herët e liria shprejës përfundën aty ku cenohet liria e tjetrit, po më duket që ky kufi është i mirë në libra, po në Facebook është pak i rëshitshëm. Liria shprejës, ne e kemi liria shprejës dhe fyërja, janë të nërmuar në ligjin kunder fyërjës dhe shprejës, që është një ndër ligjit që ma inovatim në Kosovë, po se skur një konstatim, një deklarim, një shprejë, një satir, hinë në domenin e fyërjës dhe shpifjes, apo konsiderohet në lirin e shprejës, ne e kemi mjaft edhe shembuj praktik, kemi sidomos rastet e gjykatës europiane për të drejtat e njeriut, ose vendimet e kësoj gjykatës që janë të aplikushme drejt për drejt në Kosovë, dhe ka me raste, me qindra raste, që janë trajtu në atë gjykatë, e sidomos kur kanë qenë pyetje deputetët, ose apo politikanët e shteteve përkatëse. Ky konstatim mendoj që mund të hynë atë kategorinë që ka fyërje dhe mundet të presidentja në këtë rast të bë një padi kundër shpifjes dhe fyrjes, ose kundër fyrjes për shkak të konstatimi, theksoj se një padi të tjilë e ka pas bërë edhe ish presidentja Jaga ndaj një mediumi kure kanë patën publiku një fotografi të saj të papërshtatshme. Edhe në atë padi pastaj është mani mase përkashme dhe ju ka ndalu ati mediumi që të vazhdoj të publikoj dhe se të zgjidhet konteksti. Në këtë rast, mendoj që edhe në këtë rast mundet me pas elemente, po elemente të fyrjes që mundet pastaj të sankcionohet me një vendim të gjykatës.
por nëse marrim praktikën e gjykatës evropiane të drejta njerëzit, atëherë nuk ja jep kjo praktikë, nuk ja jep ato të drejta që jep shumë qytetarëve, nuk ja jep të drejta politikanëve apo sidomos kryetarëve shteteve, thotë se ju pak me vetë faktin që hini në domenin politik, hini në domenin e lartë, duhet të jeni më shumë tolerant dhe duhet të keni parasysh, do të ketë fyerje shpifje nda juve, nuk e keni mbrojtjen ligjore të njëjtë si kur që e kanë qytetarët apo gjyqtarët. Për të fituar rasin është vështirë, po të në Kosovë fatkecisht nuk trajtohen shumë, nuk kemi një praktikë gjyqësore që mund me thonë që në basë të një rasteve, Kosova ka zhvillu këtë temë dhe ka vendosur. Bëdoj që është abuzu shumë me këtë lirinë e shprehjes në Kosovë, janë abuzuar sidomos me në rrjetet sociale, dhe kërsatimet të tilla sigurisht janë fjalime të papërshtatshme, jo etike, mund të hynë në domenin e fyerjes dhe mund të sankcionohen me një vendim të gjykatës, por nuk shoh ndonjë element penal në këtë drejtim. Në këtë rast pavarësisht nuk ka element penal dhe mund të jetë siç e tha arbitri, është tani shaka e keqe, e nisur me një qëllim tjetër edhe ka shku keq. Në qashëm ke pas, nëse zgaboj edhe Shpend Ahmeti, në raport me disa kolegë gazetarë, dhe të një shaka e nisur në keq, ka përfundu, dhe të me një mos marveshje shumë të madhe. Në qashëm ke pas, edhe të karikaturat e profetit Muhammed, dhe të provokim të masave të caktune që një shaka e keqe mund të nëzis nështë mastaj edhe dhunë. Nëse shkon në domenin e veprës penale, nxitje të urrëties, mosdurimit racor, fetar, apo shtytje, mund të shkojë shtytje në vetvrasje. Kemi pas një rast me përqeshje një komedian i Ferizajt, e ka duke përqeshtu, duke bë bullizëm me një femër të caktuar, e ka shty atë me, ka tentu me bë vetvrasje. Edhe tash, nëse i thuhet, pavarësisht se Konica ka edhe pjesë tjera në shkrimet e tij, ndoshta është një prej shkrimtarëve që është shumë direkt në plot çështje edhe për shqiptarizmin. Do të për shqiptarizmin, do të Konica nëse e merr pjesë të tij në caktuar, e thonë ka dalë se ky skuakon shqiptar sa shumë i pas ka kritikuar shqiptarët ka herë. Edhe ndalësh edhe kur e merr një fjali ose një paragraf të tij edhe përdor me një kontekst gabuar, do thotë mund të më quhet me nxit dhun për masave nështë të paparashikueshme në vend. Dhe kjo është ajo për çka e përdor një fjali, edhe në raport me ka. Edhe në rastin konkret, tash po jemi te Ardiani. Nëse një gru e trash, në bipesh, çfarë do qoftë aja, edhe i ka gjitha ato elementet që që përshkruna, e njët keqë fillimisht, që është ofendimi i parë. Pastaj mund të njësë dhe të mendoj, pse unë jam qështo? Qka me bo të ashti për ata gratë që njën prejken edhe ka efekt zinxhirorë masnej një shkrim i një politikani, për shak se kjo është figurë publike. Në nuk po flasëm një qytetari thjesht, edhe kur këta e shetë gjdo ditë në televizor, dhe ta e mund të njët emocionalisht keq, mund dikoj në gjendin e saj shpirtrore, mund dikoj pastaj edhe në veprime tjera të pa parashikushme. Pra ndaj ka rëndësi kjo fjala publike dhe shakat që mund nisin edhe mund të shkojnë shumë keq. Dhe jemi dëshmitar të disa për i tyre që kanë shku keq. Ndërkohë, tash e kemi në lidhje direkt e Leonida Molisha nga qendra për informim, kritik dhe aksion. Besoj, po më dëgjon, Leonida, përshëndetje. Përshëndetje, një prama për gjithë. A jemi dëshmitar të rritjes së seksizmit në veçanti kove të fundit, apo të rënjes së kualitetit të diskursit në përgjithësi edhe ashtu? Ashtu si që diskutuat edhe me herët, rasti i fundit i zotit Kacratit është vetëm një nga rastet e shumë ta që ka ndodhë viteve të fundit. Qka është e vreqme është që në periudat fushatave zgjedhore apo në kohë kur ndërtohen koalicione politike, përgjithsisht gjuha shpërsohet ndërmjet partive politike dhe eksponente politik. Në veçanti në këtë periud politike gratë sulmohen për shkak se jo veç në Kosovë, po globalisht gratë politikane dhe gratë që janë të angazhu me për çështje publike, me që jam pak,
edhe me që shihën që nuk janë aty ku ato duhet të jenë, për shkak se zakonisht pozitat kyçe shtetërore ju kanë taku burrave, ekziston një farë tendencë që ato të nënçmohen dhe të sulmohen nga një herë me dashje, duke e ditur efektin që mund të kenë deklarata seksiste, e nga një herë edhe për shkak të mentalitetit patriarkal, i cili është tepër shumë i thelluar në shoqërinë tonë, që gruan përgjithsisht e sheh si të pa oft për të pasur pozicione politike. Disa prej rasteve të përmend, po ka dhe rastet e tjera, kemi edhe rastin e zotit Tom Gashi, i cili nuk e kuptojmë dot pse halo thirret në panele publike, i cili mbrëm më së largu, përveç që nuk kundërshtoi faktin që ka një rast në polici për sulm fizik ndaj gruas së tij, bëni prap skena të hajgareve ku edhe në rastet të dhunës në familje, pra gjeti kohë që të tregohet sekses dhe brutal. Mandej kemi rasin e Mimoza Kusari Lila, e cila gjatë pushatës deklaroi një fjali poshtruse që zakonisht në fjalorin ton është gratë të kështia, që përdoret kur dan me nënçmu dikon, kur dan me thonë që dikush po folë shumë, dikush po insistan shumë, që këto janë vish disa prej rasteve, po qka duhet me folë sot edhe për çdo ditë, është mos me i trajtu si rastet e veçanta, po me të regu të kjo është fenomen dhe është fenomen te për shqetsuc. Qka nuk po pajtona me abitin që të foli ma herët, është përshkak se menoj që për një ma duke me qenë shqetsum. Gjuha e cila përdorët riprodhën diçka. Pra, na flasim për mes gjuhës, por edhe mendojmë për mes gjuhës. Nëse zoti Kastrati në këtë ras ka qenë bullis, ka bo bullizëm, ndaj një grupaj e cila në atë ditë u zgjat presidenti Kosovës, nuk është problemi këtu që është sulmu Vjosa Osmani se jam rrit përveçëm. Tek e fundit zënja Osmani grua me poshtë me pushtet rrjedhimisht dhe nevoja për me mbrojt është më e vogël, por sulmi i zoti Kastratit flet për një qëndrim të pushtetit të burrave ndaj grave në sferën publike. Pra, andaj është i papranueshëm, për shkak se nuk guxojmë na të tolerojmë që një gjuhë e tillë të ushtrihet në diskursin publik. Ne e dimë që ditëve të fundit, sidomos për shkak edhe të masave kufizuese të pandemisë, raste të vunës në familje në nivel shqetësues, kemi raste të vrasjeve të grave, kështu që kjo gjuhë e dhënshme vetë e normalizon dhe relativizon dhunën edhe fizike, psiqike ndaj vajzave dhe grave në Kosovë. Re edhe pak minuta në linë direkte, nëse po flasim për fjalor denigrues ndaj grave, profesor, e pom që se zitojnë me shkujt ndërmjet vetit të denigrohen edhe të ofendohen, a është ky trend i kove të fundit ose a vlen të veqohet seksizmi nga krejt rënja e përgjithshme kvalitetit të diskursit në politikë? Unë mendoj që për pos faktit që paragrafi që ka citu zotri Kastrati, e ka pas fjallën grua në të, nuk mendoj që domës dëshmërisht që limi ti ka qenë seksist, pajtohem plotësisht me këto që po i thot para folqet, do thot neve shquhemi për një kultur të mos respektit ndaj grave, shquhemi me një kultur natyrisht me nuancat të ndryshme, qoftë në vende rurale, urbanet të tjera, do thot shquhemi me një kultur ku akoma ndjem një loj pronsie në adretim, ku do thot ka një loj mentaliteti patriarkal me gjithat mjaft pranishm që manifestohet në format të ndryshme dhe këto do thotë ma ekstremit që po i përmend para folësia vrasit. Si do qoftë, mendoj që komentin në fjallë nuk ka qenë domosdoshmërisht intenca seksiste, so ka qenë intenca fyrse edhe ofenduse ndaj një personi, një kundështari politik. Edhe mendoj që mesajët duhet nëzirët në këtë kontekst, përshkak se kjo të regon që politikanët tonë, kompet të ndryshme politike, janë aqtë, le të themi, të rivalizuar në mes veti, so që kur humbin argumentet dhe thot, me qëllim që ta poshtrojnë, se ta ullin kundështarin, pastaj dhe thot mund të ullin edhe në nivele aqtë të ullta, dhe me thonë aqtë... Për të transmitu një për epizodeve, sigurisht ma të turpshme, të viteve fundit në kuvendin e Kosovës është
një epizod mes, nëse zgaboj, Drita Milokut dhe kryetorit të theshëm të kuvendit Katri Veselit. Në zoj si me pas lidhje për ti diçka me mund, me ty s'kam kurgje lidhje, qa mu ke gju, së më saka tu. Thash sot se nuk... Edhe pak, edhe pak, kjo fjale e funit, kjo fjale e funit, ka dale. Qëre me pështu e, mus me pështu e zëti i madhe e kondur, po jo, jo, e rëndësishmja është se nuk e kam fali, fjalla për ty është, fala, po, fjall, por ti patriot. Zoti kryetar në qësë më lejë. Cire jeti, që që ki jamrin? Veç pak, jo, veç pak mës më ndërprej fjallën, të lutna. Hajde të zëra, pa, që që ki jamrin? Nuk të kam thonë dhe në ditë sotit se nuk kum pas rast derisa ku marë fjallën, me të thonë, jo që më kam e të marak, po më kam e të marak, më të thonë fëty. Kështu, tjetra, ata qka, jo që kam të qka konkrete me ty, po konkret të kime neve, nuk të jojmë në asho familjet edhe ropët e tonë. Për bes, po të aja fjallën shuqër zotit që nuk të këmë dëgju, që atë gazin, lotësjallë, së ngoj, të kësha shti. Tjetër sen, s'kisha mujtë me bo, veç ata pol. A e përdor me goj shoma? Dhe në ditë, sotit s'ka dal njeri me sho, asë nuk kisha një juve. Për bes, ashtë kjo kovend. Nuk të kisha le ju, asë nuk të lejoj me sho që si fjallë, përdori ku dush, po jo në kuvend. Jemi këthyër në studio, Leonida, besojt kujtuot aje epizod që e transmitu, më arsua pëse vendosa të lëshojta njërë që maheret profesor Telaku tha që ka një farë tendence të shqiptarë në përgjithsi që të rështohen me të fortin, edhe politikisht kanë herë të shpaguhet me përdur këso gjuhe përshka këse ta përmirëson imazhin, a mendon kështu? Po, në fakt, Zoti Veseli është deklarata dytë e rëndë që e ka bo në nivel të njëjtë seksis, është edhe një tjetër ndaj Albulena Haxhiut nëse ju kujtohet, e cila është hala më brutale. Por ajo që ka po thuani që zakonisht rështohen dhe i të fortit, është drejt edhe pak në rasin e fundit, apo shkak se Zoti Kastrati me gjitha të tani është në opozit, dhe mënyra e organizimit kundër ti është shumë ma dokshme dhe ma vreqme se sa rasteve të tjera që ka ndohet kove të fundit, disa prej të selve janë pjesë të partis në pushtet, por se cila parti politike, për një menë se ishe kështu se cilën veç e veç, asnjë nuk ka pështu nga personajët e tyre të cilët kanë pasur shprejhjet të tila seksiste për gjatë kohës. Ajo që ka po i njëson parti politike, pa dalen se cilën, është asnjëherë nuk po tërheqen dhe nuk po distancohen nga gjuha e përdorur prej deputetve apo personave të tjerë zyrtar të partis. Kështu që në këtë rast, mendoj që ka kryesore duhet me unet të gjitha subjekteve politike, të cilat në atë gjëmër shumë të faktën një distancim publik nuk e bënë dhëtë atë njëherë ndaj zyrtarve të partive tyre. Dhe kjo mendoj që veç e ushqen gjuhën, përshpak se kjo i bjanë që dhe parti politike që ndrojnë prapa këtyre zyrtarve, për deri sa përshpak që pushpeti, nuk guzojnë asë njëherë që të dalin kundër tyre. Gjuha seksisë është për një me shqetsuse dhe është probleme dhe duke më adresu. Nuk ka të bëj këtu me Albulena Haxhiun e me Vjosa Osmanin. Ka të bëj me vajzat e vogla që në të rritë në Kosovë, të cilat duhet me eduku dhe mësu me një ambient matë barabartë, ku jo sëherë që të me ngritë zonin për një qështi politike, kolegu i burë qohet edhe të ofendon, apo si dukesh, apo në ndonjë mënyrë tjetër, shpesh ka pas edhe ofendime seksuale, si më rastin që tashme shfaqet, duke tentuar që të thonë që ju gratë nuk jeni për qështi publike, ju gratë jeni për me qëndru në shpem, i bo punë të shpis, edhe me qëndru në atë të gatë shmesar që na do një sëllumë dhe mjë ngjullë gojen. Që për këtë, mendoj që duhet krejt bashkë me këndërtu dhe me luftu pavarësisht kujtin vot, e pavarësisht prej cilës parti apo cilit person publik vjen shamja. Leonida, të faleminderit shumë që ishe pjesë e misionit për këta minuta. Shikues të ndëruar me ne ishte Leonida Molliçaj nga Qendra për Informacion, e di që e kom dikon emrin e plot, Kritik dhe Aksion, Qika. Nëse po vazhdojmë edhe pak të jemi në terenin juridik, u tha dhe ma herët, deputeti për ato që deklaron kuvend ka imunitet. Kemi pasur rastë kur është shpif në relacionet deputet-deputet,
Mirë po kemi pasur raste kur janë ofendu, si që ishte ky i Kadri Veselit me Drita Milakun, edhe kjo më pas e sjell pyetjen ku deri ku hyn funksion imuniteti edhe deri ku hyn logjika edhe etika më pas. Deri ku në funksion imuniteti është spjegu mirë, sepse këtu kemi edhe një vendim të gjykatës kushtetuese deri kur ka imunitet një deputet i parlamentit të Kosovës. Mm-hmm. Deputeti i parlamentit të Kosovës ka imunitet për shprejet e ti që i bën gjatë punëve në kuvend. Qo? Por jo gjatë veprimet, për shambull kemi pasur gaz lëcjeles dhe aty është pretendu, për shambull që unë jam kodë dhe tyrave të mija dhe këtu kam imunitet sepse jam të bën parlament. Dhe kjo s'ka funksionu, edhe mirë është që s'ka funksionu. Pra ka ai fjalim është i Zotit Veseli, ajo gjuhë e tij është gjuhë e papërshtatshme, besoj që seksiste dhe jo parlamentare, po prapë ka imunitet parlamentar dhe nuk mund të ketë ndonjë konsekuencë apo pasoj për shkak të asaj gjuhe. Ndërsa gjuha e Zotit Kastrati këto, mendoj që mund të ketë konsekuencë ligjore, jo penale, po tjetra civile. Dhe mendoj një konsekuencë ky veç e ka marrë, sepse dikush kur të kundërshtoni një gjuhë të tillë, kur të bëni padi, e bëni një padi për kompenzim dëmi satisfakcion moral dhe material. Satisfakcionin moral besoj që e kanë marrë edhe presidentja, edhe gratë tjera në Kosovë, mm-hmm, sepse ka një eufori e madhe kundër tij dhe ai e ka kuptuar këtë. Pastaj është satisfakcioni material, besoj që është interesuar edhe presidenti. Vetëm duhet të ndërlidhet edhe pak me parafolse, mendoj që e ka mirë që ndërlidhet me aspektin ligjor, sepse nuk do të thotë që liria shprejës apo liria mendimit e kritikës vlenë në gjdo vend njëtë. Për shembol, nëse në një vend të caktuar në Danimark apo në Gjermani, lejohet një liri totale e shprejës në vendet në tranzicion, ka mundësi që edhe pse është aplikosh me një konvent e njëjtë, konventa evropiane për drejtat e njerëzit, mm-hmm, dhe praktika gjykatës evropiane për drejtat e njerëzit, prapë thotë, ok, ti mundesh, këto s'duhet me qenë qatë shumë tolerant, sepse i lëndon një grup të marginalizum, për shembull gratë ose fëmijët ose minoritetet, ose kemi pas rastin për shembull në Shamin. Gjykata Evropiane e Drejtave të Njeriut në Turqi ka thënë që në rregull ka vendosur Turqia në para disa viteve, 10 viteve, kur nuk i ka leju me baj Shamin në institucionet publike. Ndërsa në këtë standard jo i ka thënë ti s'mundesh me ndalu Shamin me majtë në Gjermani ose Francë, sepse atje ka konsideruar që është një stad më i avancuar dhe nuk ka rrezik. Ndërsa në Turqi ka rrezik që nëse lejohet kjo, mu hek sekularizmi i shtetit. Edhe këto e kam te puna e nuk ka liri totale të shprehjes posaçërisht kur kemi të bëjmë me disa grupe të marginalizuar apo që janë të diskriminuar. Në Francë ka pas mbrëmje në referendum kjo punë. Në Francë po flas, edhe në Zvicër. Po, pastaj po është po flas për standardin që kemi në konvent të njëjtë, një normë të njëjtë, po aplikohet në vende të ndryshme, mm-hmm, varësisht prej cilin nivel të zhvillimit është edhe çfarë rreziku potencial. Kështu që tipos parasysh në këtë drejtim, nëse bëhet ndaj një minoriteti ose ndaj grave kur po a priori na konstatojmë që ka diskriminim ndaj tyre, atëherë duhet të ketë më shumë kujdes dhe mund të hinë në një domen tjetër. Me rrezik që mund ta relativizoj medialisht, shkosin pse e kemi bërë këtë emision, do të kërkoj nga regjia që të më jap një 2-3 grafika, për shkak se është interesant komentuar edhe nga aspekti medial dhe nga aspekti juridik, dhe ndërkohë nëse është e mundshme ta rivendosim lidhjen me Abid Hoxhën. Ka qenë një perfekt. E famshme kjo e Gani Kocit. Ka ardhur koha jo me i dezinfektu. Ja, ka implikime. E kjo është shumëta. Kjo është ligjore. Veç ta lexoj. Kjo ka implikime shumëta. Jon fotot e Veton Surojit, Albin Kurtit, Shkëlzen Goshit, Jusuf Buxhovit dhe aktivistëve tjerë të vetvendosjes, kryesisht por edhe Jeta Xharrës. Edhe ja ka qenë lirë deta në vetvendosje në atë kohë se dije. Po mirë. Jusuf Buxhovi s'ka qenë këto e di. Edhe thot, ka ardhë koha jo me i dezinfektu, por me i mbyllë me beton gropat septike serbe të mbetura akoma në Kosovë shumë po kundërmujnë. Kërcnim, gjuhe urrejtjes, a si klasifikohet kjo, se liri e shprejjes gati që sështë? Kërcnim, potencialisht ka kryt të nëtim veprës penale, me kësi gjuhe, fatë këtësisht janë duke pas pasoja dhe i shudhesit e ushtrisë shlimtarë në Kosovës që janë në Hagë, sepse janë t'ja pa shërë në tyri. Kocin Hagë është? Kocin, a ka asë i shtu? Jo, kësë është në Hagë, jo. Për janë t'ja pa... Asë është i ftuma?
Je, nuk është po tjetë janë të pa pasoja për shkak të kurish. Nuk është i ftuar Gani Koci. Nuk është as i ftuar më herët, por nuk është i paraburgosur. Jo, fizikisht s'është, po i ftuar e di që ka. Jo, po tash kur i shet tash arsyetimet e prokurorisë ose po gjykatës kur ja vazhdojnë paraburgimin atje, thirrën posaçërisht në këtë gjuhë që e përdorin disa politikanë ose që është gjëlloj gjuhë kërcënuese, ndikim dëshmitar, shkaktim i frikës. Sepse është shumë shtirë nëse dikush ose një i fort thot këtë gjuhë sesa një qytetar i thjeshtë. Është sikur ajo batuta që është thënë kur ka thënë breti, është ftuar për gjykatë. Kur ka thënë breti, hikma çafe këtë person. Edhe kanë shkuar kanë hekë çafën. Ai nuk e ka pas qëllimin me thënë hikma çafën, po hikma për vendit. Edhe këto. Kë thot ka ardhur ku nuk ka mund më ndodh një militant ose një përkras i këtij. Në bazë që ti shkrimi, me shku edhe me bazë që ka thonë kjo. Sepse kjo më ka në euforia dhe mas luftës fatkesisht në Kosovë, edhe ka pas pasoja të njerës. Shpesh ndodhë, po du me dalë të një rastet konkrete. Kësot, merë me vesh, ga një kocis është i vetëmi, po si shëmbull është po që e klatantë dhe pak maj freskë edhe përshinë dhe njerës të medjave. Po rastet të njashme, dhe thot, unë po du me lidhë krysisht me media, dhe me punën tonë si gazetarë, kur personat e pak noqën me punën tonë. Qo për një shkrim, qo për qëfar do arsyje caktune, nuk e morin guximin mjë drejtu institucioneve drejtsis për qëfar do arsyje, qo pëse nuk ju besojnë, qo pëse zvarritet lënda, qo pëse rastet mesin për vite e vite aty, edhe njërën maj letë për mi kërsnu, për shak se në mesin e ty në ka dhe gazetarë dhe personat publik që janë publicist në këtë ratë. Edhe njërën maj letë është me shku mi kërsnu. Nuk është kërcneve shme shkun derë edhe me thonë kam më të vra, po është edhe kjo forme e kërcnimit. Pra këta njerës dhe kanë marë guximin me shkru në Facebook, kanë marë guximin me dalë në publik edhe me folë gjithë shka për ka do, për shak se institucionet e drejtsis nuk e krymë punën e vetë. Ajo që ka nasi media, zakonisht i kem inkuraju, palët e pak noqëna me punën tonë, është me shku në prokurëri, me shku në polici, edhe me thonë që ata që ka e menojnë. Por nuk ndonë njëtë të gratë. Drejt prej Twitterit, Vebi Kajtozit, a e ka bu një kolaj të titujve që kryesisht një insider janë publiku, edhe se di prof nëse javlin të ndalimi nëse cilin veç, por gati është se cilin ma skandalës e tjetëri që i bjen që duguria është pak ma e rënjusën se sa në raset e veçanta, nuk di nëse dëni të komentoni. Me gjithë se nuk kisha dasht me undalë në rastet veçanta, si do qoftë pojnë ta që kisha dasht me tërheq, këto është që nështëta duhet bëjmë një dalim kur dikush e bënë një tekalim të kufive, le të thejmë i kështu një herë, prej atyre që e bëjnë këtë gjithë do të thotë në bazat e vazhdushme, pa tjetër që ka njerës do të thotë që këto e bojnë në media tona në bazat e vazhdushme, të regojnë edhe gjuhë seksiste në kuptimin e plot fjales. Dishë sa shembo i pasmi edhe këtu, mirë po e kishojnë vazhdimisht. Ka njerës që jënë përzi edhe në zanot tujnë, rëndgjinov, si thotë, kushdo që e ka votu, Hashim thotë që nja nuk është normal, ja është i poshtër. Po, do thotë, kjo është një ofendim me për mosat të mdoja, edhe nuk mendoj që është problemi këtu, mendoj që problemi është aty që profilet e tila stimulohen edhe në gjithmone ma prezente në media tona. Realisht nëse i shohim, do thotë, kulturën mediatike, në disa prej medjave tona të viteve të fundit, e kemi po që për me qenë prezent në medje, dush me dit me shajt mirë, dush me dit me bërtit shumë, dush me dit, do me thonë, me qenë arrogant, për ndryshe nuk je interesant, nuk je atraktiv për medjen fillimisht, nuk merë klikime kështu me ratë. Mendoj që disa tendencat të tila të sojnë atyre, varsirë se si shkojnë zhvillimet politike në vend, kanë mundësi edhe të shkojnë do të thotë ka ndonjë ekstrem që fare do qoftë, edhe të dëmtojnë do të thotë edhe matutje skenën politike në vend. Mendoj që edhe në komentet që po i shojmë tash, edhe komentet që i po i përmendim do të thotë edhe që i kemi vazhdimisht në media tona, natyrisht avokati mund të shpjegoj më mirë nga aspekti ligjor, mirë po mund ketë edhe material do të thotë për procedurat të mirë filta ligjore dhe penale, përshkak se gjërat e tila... Ka shtytje në kryen veprës penale atë?
Sepse gjërat e tila do thot mund të nëzisin djenja të hakmarjes tek pola tjetër, pastaj mund të nëzisin do thot rritje të tensioneve grupore, le të thejmi kështu, edhe mund të qojnë për pos në të lashe individuale se familjare, mendoj që mund të qojnë në përqarje të mdha do thot në popull tek njerës të cilat janë totalisht të panevojshme, për pos kësaj mendoj që nuk janë kulture jona, mendoj që nuk janë tradite jona, mendoj që me gjithë disa mbetje do të thot si ato të atila të lojët e patriarkalit ose diçka në gjajshme, ne veshqume me një kulturë me mirë respekt për njëni tjetrin, ne veshqume me një moral do të thot me gjithat cilin provojmë të arrujmë dhe të respektojmë edhe tonin edhe të tjerve, edhe mendoj që disa gjëra që po i shohim kohëve të fundit në media janë instalime të reja në kulturën tonë, cilat po vinë dhunshëm, edhe cilat janë shumë shumë të dhunshme. Do t'i kthehemi ma vonë bashkë me një fjalim shumë të përfolur të Albin Kurtit, që po ashtu ishte komentuar shumë, dhe më pas kështë nxalë reagimet shumëta, dhe do të vazhdojmë me një poend që Abit Hoxha nisi më herët me që do të kemi sërish në lidhje direkte. Reklamat të kthehemi në pjesën e dytë të emisionit.
E paralajmërova më herët transmetimin e një deklarate të Albin Kurtit, të cilën do ta ndjekim në vazhdim, dhe është një prej atyre, ka shumë të tilla, kryeministri aktual, por është një prej atyre që është temë e mirë më pas se ku është kufiri i deklarimit politik dhe kur te i kalohet ai. Propozoj që ta ndjekim tani për të kthyer më pas për të vazhduar debatin. Na kanë kthyer në mesjes. Në periudhën e feudalizmit, ku mbretërit merreshin vesh për territoret e shteteve si për kokat e tyre. Vetë kam vetur edhe që djali i thatit martohet me vajzën e vuçiqit. Djali i thatit martohet me vajzën e vuçiqit, një prej atyre deklaratave shumë të komentuara, kjo ka qenë vitit 2018, nëse s'ka bëja. A të dikur. Kur flitej për shkombimin e teritore, sakt. Dhe nëse ka qenë shkombimi teritoreve, apo diçka tjetër, ose nëse vazhdojnë tjetë ajo temë në agendë dhe matutin, ndërko po besoj Abitin do të duhet ta kishim live, nëse po Abit, apo flasim për degradim sistematik, apo të rastësishëm të komunikimit. Nëse po ndëgjohemi, realisht nuk po flasim për degradim të menjëhershëm, po po flasim për një shpërfaqje të komunikimit që veç e kemi pas. Sot në Facebook një poete e mirë, Ardiana Prishtina, ka çmontu diqysh atë narrativin e gruas si pjesë e narrativit kombëtar për me ndërtu urën, bëtë mitin e Rozafatit, si do të moros një gru, pëse do të moros një gru, dhe me thonë, mas pari do të me pa këtë fenomen si çështje të patriarkalizmit. Unë pajtohem me Parafolsën, me Leonidën, që me drejt kritikoj se ndoshta unë prej fillimi dola me një pozit të mbrojtjes lirisë të fjales, edhe me drejtun e mendoj se du të mbrojmë lirinë e fjales, edhe nështë është ma e mirë për publikun, ma e shëndeshme për publikun, që dikush që ofendon me te i kalu, se sa me du dikant për lirinë fjales. Pra ndaj po them, është një vi shumë e holë mes kësaj që po thua degradimi të aneshëm. Na kemi pas këtë degradim historikisht. Dhe dhe në historikisht, shok të mirë dhe shahen me nanë, shahen ju me babë. Dhe më thonë, kemi një farë gjuhe denigrusën dhe i grave, edhe nuk është, kjo vetëm, media sociale vetëm e ka mundësu shpërfaqen e këti komunikimin publik. Po qka do të thonë, se influenca që këta persona kanë publik, është shumë e rëndësishme të potencohet. Njerëzit kanë drejt me pas mendimin e vetë, po në momentin kër influencojnë tjerët me këto femëcojza, me këto mendime që janë jo konvencionale, jo të mira për publikun, atër kjo kalon në një fazë tjetër që nuk kanë drejt shumë të madhe shprejhjes, dhe me thonë nuk e drejt shprejhjes dhe në baron e drejta jote për fjallë të lirë, në momentin kër cënohet e drejta i dikuj tjetër. Po du të shpjegoj këtë pak më në detaje, cënimi kës tjetërit është fizike, nuk është cënim i drejtës me ufy. Më thonë, ti tash rastësisht mundesh me më fy mu, në kam drejt me u prej asajna dhe aty përfundon e punë. Nuk është cënim fyrja, nuk është cënim integritetit personal, nuk është prekje. Pra ndaj në vendet me kulturë demokratike, ti policit mundesh me i thot diçka, po në momentin që e prek me dorë, atëherë është cënim, është dhunë fizike, në momentin që e prek me dorë, jo në momentin që ti i thu diçka. Është ajo thonja e famshme se adin mundesh me i thot policit gjithë shka në Gjermani, për dirësa e prejkë me gisht. Edhe është vërtet kjo punë, për shkak se e drejta për shprejhje, e drejta e fjallës të lirë, do me thonë e drejta me folë, me mendu dyshysh, edhe kjo nuk është e manifestume në prejkje fizike. Prejkja fizike është dishka tjetër. Dhe nënë, këta personat pushtetit, të përfshi edhe Zotin Thaqi, jën i munda i kësajna, na kemi drejt i kritikojmë gjithë. Gjitha figurat e autoritetit kemi drejt t'i kritikojnë. Në gjitha studiot televizive në Kosovë, fyhen për çdo dit persona, të përveshëm, edhe për këtë askush nuk jep përgjegjësi. Do të flasim pak edhe për këtë protestën që po organizohet. Para se të vim aty, a janë rrjetet sociale katalizatorë
të përhapjes së gjuhës denigruese dhe gjuhës së urrejtjes, a është ndonjë subjekt politik i veçantë që i ka kontribuar elektrizimit të opinionit, apo po flasim për një ndrim gjeneratës që është e arsyeshme ose normale këtë punë? Shehe, që nga pas lufta në Kosovë, ka pas një polarizim. Ky polarizim është manifestu mes atyne që quhet krahu i paqes dhe krahu i luftës. Gjuha mes këtyne dy grupeve, fillimisht ka qenë goxha e rafinume. Konteksti kulturës politike në atë kohë, po flasë për vitin 99, fyrja ma e madhe ka qenë, ju qoftë Haram Gjaku ynë, nësë të kujtohet koalicioni i parë dhe DK-së me atën, ka qenë fyrje e madhe, ju qoftë Haram Gjaku ynë, dhe më thonë, ka qenë i farë fyrje kulturore. Po, nuk është manifestu me nana, nuk është manifestu me djale, me qik të ati, me djale të ati, deri sa ka ardhe dhe vendosja në pushtet. Në, si me thonë, ju në pushtet, po në këtë narrativin publik, në skenë. Kjo pun ka fillu me drejt ju e qujtat e vendos të atë videoklipin me atë lopën, me atë gomarin, edhe kjo mas ne ka degradu një farë forme komunikimin publik edhe fushatën publike. Nuk du ta fajsoj vetë vendosin, po tash vetë vendosja po i korë frytet e qka kanë bjellë vetë, edhe tani po hidrohet shumë. Në fakt, kjo është mbjellje e kulturës politiket një lëvizis e cila ka ardhën pushtet në sajet kësaj gjuhe politike. Pastaj, du të kthejmë pak edhe të Gani Koci, se çështja e Gani Kocit, postimit Gani Kocit ka shku deri në Bruxelles. Disa persona, shumë transition politikat evropiane, kanë reagu si rrjedhoj e kësaj retweetave edhe kësaj punës të vërshimit medjave sociale. Du të thonë se Gani Koci, kur ka bo atë postim, ka pas zero funksion në shtetin e Kosovës. Ka asni funksion në shtetin e Kosovës. Po, ma herë ka qenë zavendës minister i ekonomisë këti veni, ka qenë në kretori PDK-së e tjere tjere. Deputet, ka qenë. Po, deputet, ka qenë antari PDK-së, ka qenë asë deputet. Ka qenë disa kësisht i marrë me këtë punë edhe legalisht, si me thonë. Në kohën kërë ka botë vitin, po, në kohën kërë ka të kitë drejtë. Po nuk është anonimus. Po ma herët ka bërë. Jo, është anonimus. Pandaj po thamë se është qështje se kur dikush bënd thirje për vrasje, fizikisht bënd thirje për vrasje të presidentit të Kosovës, edhe nuk mirët parasysh absolutisht këtë qështje, kur dikush sulmon rektorin e Universitetit të Prishtinës me ngjyrë edhe pëthuj se e qoron, i cili duhet merë dikun një 6 muj trajtim mjekësor, i cënon integritetin e ti fizik, dhe me thonë, gjatë një fjalimi në Universitetin e Prishtines. Qartë. Kjo, to jenë raste shumë matronda, mendojone, të cilë persona sot, ose dje, kanë marë përsi për me bardë këtë vullën e feminizmit në Kosovë, që është një gënjeshtër e madhe publike. Këtu e kanë mundet në shta qështjen matë madhe, e cila nuk komunikon disi, nuk është diçka në regullë në krejt këtë farë vorblin e këtyne akuzave nda jardian e kastratit, e cili ka bon një gabim shumë të malë. Qartë. Po krejt të tjerat, nuk luftohet gjuha seksiste me gjuhë të rejtjes. Këtu është qështja e kryesore që unë e kam parasysh. Kërcënimet që i bon ardianit jenë shumë ma të papranushme, sësa ajo ajgarja e pashije ardianit. A i thirët me emna, me terme, shumë derogative etnike në Kosovë. I thuhet fjallë të cilat unë nuk i thamë në media, është ka këti ndikimi. Kurse, a i ka bon një hajgare të pashija, a i ka bon një gjuhë seksiste, a i të thujme ka bon një gjuhë për cilën unë që jemi shumë i sigur, po të thujme se ka bon seksiste. Po, gjuha e cita përdore, kundër ti, është fort ma e keqe, edhe fort ma fort e kontestushme legalisht, për tasë. Bon e tirje për... E qartë, po e nda. Nuk do të vazhdoj këtë pjesën e feminizmit se s'ko kuptim me panel prej 4 burrave, por të alasht të përfundosh poentën. Është diçka shumë e të mosdosh, është diçka, më falë, Abit, se e përmeni qështje feminizmit në diskutim burrash, dhe dhe pikrisht pëse burrat nuk meren me këtë qështje, edhe tash li kem marginalizu një farforme, një grupë të njerëzish, edhe këta duhet, i gratë duhet më marrë me feminizm, gratë duhet me dalë me mbrojt gratë, edhe zakonisht i kemi na për protesta ose na për ngritje zëri, vetëm presën prej grave me trajtu qështjet e tyre. Po dhe na duhet më marrë me këta, deri sa shëqnia, si shëqni, nuk i trajton qështjet e përgjithshme shëqërore, qofshin feministe, qofshin drejtat fëmijëve, qofshin të drejtat atyne me aftësi të kufizuar,
organizuara, na si shoqni kemi përgjegjësi për gjitha këto kategori shoqërore. Jo vetëm gratë të merren me çështjet e grave, prandaj lindin edhe këto shprehje që tash merret si ofenduese, me të drejtë, çështja si gratë tek qija. Do thotë po e përdorim me për qëllim që nuk duhet të lëm çështjet caktuara të merren grupacionet caktuara të shoqërisë. Do të merrem të gjithë. Po. E çort poenta. Më herët profesori deklaroi që gati që e kemi importu këtë trend të komunikimit një shtetë që pak ma shumë të traditë se nako në ofendime të mdo dhe e komunikim të paskrupullt në politikë, është Shqipëria, do të ndjekim një nga epizodet e të tila ka me qindra, shumë të famshme të Edi Ramës dhe Sali Berishës për të këthuj në studio dhe për të folë nëse nga në Shqipëri po eksportojmë kesh për turizm, po importojmë shprehi si këto. Ti je njëri që e marë me gratë, je marë me vajzat, je marë me karamajt, je marë me nipat, je marë me mbesat, je marë me kësë je marë. Ti je njëri që s'ke kanun, ti je njëri që s'ke kushtetut, ti je njëri që s'ke lish, ti je njëri që s'ke moral, por ti, grua s'time dhe familje s'time, i ha ato që s'thuet. Ti je një copë fundrin që u merë shok dhe gratë. Ti e i paftyr që merë gruën e shokut. Ti shken gjdo norm, gjdo moral morhor. Ti e njeriu që s'njef norm morale. Ti e njeriu që s'k mohon djalin tënë. Që ke akuzua babën për dhunus. Edhe besoj që nuk ka nevoj për seancë. Për ta dëshmu që është stres i madh, për të mos thënë ndo një term tjetër, mos më gutun me diagnozë para jush, për të dytë ata. Sigurisht kosë kanë me orë, se për nevoj është pak e diskutushme. Si do qoftë, mendoj që edhe faktor të tilë, si kur stresi, si kur tensioni me që e përmend dhe seancën, mund vinë shprejhe në rastet të tila. Për ata do të të tërheqat paralelin që ndoshta duhet t'i kushtuar vëmendje nëse një diskurs i tillë. Që unë po bëhëm i keqë, vishë po reformuloj, njeri në gjendje normale, është në gjendje me artikulu ashtu? Mendoj që... Apo duhet një farë afekti që e vendos në një gjendje tjetë? Mendoj që njeri u në gjendje normale mund tjetë armitsor me njerës të tjerë, edhe kjo ka kuptim shumë aspekte, kështu që nuk është pa tjetër abnormalitet do të thot që t'jemi armitsor. Avokati kështë i rrubë prej akuzave Këtu du dal. Me gjithat, do thot pasoja tona kanë efekt, edhe për këtë arsye ekziston ligji për me qëllim që me u parandalu me u përsërit, do thot, sjelljet e tila. Edhe për këtë arsye kisha dasht me tërheq paralelen që kemi profilet cilë të vazhdimisht e kultivojnë në stil të tilë të komunikimit, edhe kemi persona që një herë, dy herë ju ndodhë, do thot, të apërdore në stil të komunikimit. Mendoj që për posë kësaj, mendoj që këtu kemi të bëjmë kogja shumë edhe me kulturë politike, me gjithse nuk është që i për cilin njërë të vazhdush me gjitha zhvillimet politike, mirë për nga njëherë më zhdukur që Partia Demokratike e ka rekrutu paka shumë Ardian Kastratin për mjë përgjigja soj gjuhës së vrash dhe thot të vetëvendosë, se cila në një farë mënyre ka qenë karakteristike për një kogja gjatë, edhe të posë për asysh faktin që ka funksionu, do të thotë, ka dhonë rezultate. Mendoj që edhe partit e tjera paka shumë ka ndasht me balancu situatën me një mënyrë ose me një tjetër. Edhe në këtë ras, do të thotë, dikur që ka marrë ndoshta barën e hujë ose qëfare do qofte asoj natyre. Nëse po flasim për imunitet edhe mu marrë me gratë edhe me fmite e një një tjetërit brenda fulturës edhe mund të imbuloj imuniteti, qështja është, a është bartë kjo edhe në rjetët sociale, edhe në media, edhe a është bartë prej dika, apo e kryu më vetë si kulturë nga jo që keni po avokat? Kjo që apam Shqipëri është shembull shumë i keqë. Po atje është standardë. Fatkecis është standart edhe fatkecis shpesh i kemi marrë do standartet këshia të Shqipëris i kemi marrë edhe këtu të napë, pastaj përveç kjo gju, po si do mos në për debatë jemi prapë e ndë matë tolerant edhe matë kujdeshëm, krasim se si i bojnë atje. Kemi marrë pastaj edhe mas lufte ose pas pavarësi si mërë më të shembujt e vjedhjës votave nga Shqipëria që nuk janë të mira, s'po du me thonë, kanë shumë gjanat mira.
Fatkeqësisht, ligjërisht nuk është e mundur në këtë kontekst ligjor kornizës, nuk mund ta kufizosh një fjalim të tillë. Po mundet si me kufizuose në reagim i madh siç u bë në rastin e zotit Kastrati, që ai nuk e bën më atë të njëjtën gjë, ose pastaj të bëjë rregulla të mbrojtshme parlamenti apo partia politike ndaj zyrtarëve të vet, dhe të merë masa të caktuara që mos të lejoj të denigroj gjuha e tyre, pra të ketë një korniz të gjuhës së sjelljes, se mos të folë qka të vjendikoj, sepse aty është shembulli keq, janë përfaqësues të vendit edhe krijohet standard. Po fatkeqësisht nuk ka normë ligjore se sankcionon. Fatmirësisht në Kosovë, shumë gjana gjykata kushtetuese nuk i ka lënë që të kenë lirinë absolute të imunitetit deputetë të Kosovës, sepse ashtu është konceptu në fillim. Dhe indirekt, kërë ka ndërgu atë rastin për imunitetin e Fatmir Limajt, kërë ka dash më arrestu, atëheri ka dhamë shumë sharime të caktuara, ku i ka onë që e ka lënë me pak imunitet deputetin në parlament, po ende ka të imunitetin e shprejes, po jo të veprimit, sepse nuk mund ma të gjuhash me diçka dhe ose me diçka tjetër dhe të arsyetohesh. Por gjuha ende ka imunitet fatkeqësisht në parlament. Unë mendoj që edhe kjo duhet të rikonsiderohet, të riregullohet dhe sidomos kur ka fyrje të rënda, kur ka denigrim të rënda, sidomos të grupeve të caktuara ose kur shkon në kontekstin e të një elementit vepërs penale ose një shpifje, ose një fyrë, atëherë dhe kjo duhet të nërmohet me një regulore, jo ndoshta me lishtë, me një regulore të kuvendit. Mas luftës, kemi qenë dëshmitar të një tendence me kontaminu, për mos me përdur në i term tjetër, skenën mediale në Kosovë të disa gazetarve të Shqipëris, besojt kujtuon do Mero Baze, do Buqpapaj, do Abdi Baleta, poshte për pjetë do njerës, edhe gati që e mbajtëm një farë nivelli edhe si shëshri i rezistum ati modeli të gazetaris. E pyta abiti nëse Facebooku e ka përshpejtu këtë pun, apo nëse na thjesht mrena zanatit i kena lëshu kriteret pak edhe kemi mri këtu ku jemi. Pavarësirë që në opinion shijet ose konceptuhot dhe media është taj fajturi kryesori kësaj gjendje, dhe unë besoj që Kosova përsaj përket medjes, nivellit është shumë a mirë se përket vene tjera të rajonit. Dhe e thonë edhe raportet që bojnë matjen e cilësis, e bojnë matjen e lirisë medjes, edhe Kosova është shumë a mirë se Serbia, është shumë a mirë se Macedonia, e përka kushtet edhe përka liria, është shumë a mirë se edhe Shqipëria. Po, konfliktet nëse na kena importu, qoftë gjuhë të rrejtjes, qoftë gazetari, qoftë gjithë shka, nuk mund t'i fajsojmë në vendet tjera për rrës pëse kemi importu. Na kemi importu e kemi marë modele, e kemi njek modele të ndryshme, qoftë gazetaris, qoftë politikës, qoftë edhe të mënyrës të tjetuarit prej plët vendeve tjera për shak se teknologjia tash nga ka mundësu. Është kë Facebooku ose këto rrjetet sociale edhe interneti që nga ka mundësu me pa botën, e momenti që në liberalizohen vizat, këna me pa dhe një mënyrë tjetuarit ma nëryshe dhe këna me importu modele e modele në vend. Pa e qka është me rëndësi, dhe të kur plasëm edhe për gjuën e orrejtjes, është da është mu nërmu shumë qështje veprime kulturore me kanunin e lek dugajinit, dhe thotë për shak se ka pas nevoj mu vënu një farë reni, për shakë se s'ka këshumë konë gjithëherë në regullë. Dhe dhëtë shqiptarë, pas kam pas të lashe, tek se është dashë më vënu një regullë ligjor i kohës, po thamë. Edhe tash dhëtë Kosova i ka ligjet të cilat duhet mu zbatu për me balancu këtë farë nivelin edhe të përgjithsis, po edhe qështën e lirisë. Dhëtë për me respektu dikon, dhëtë nuk mi aftën vish me dasht me respektu, po të të më konë një dikush që të obligon me respektu tjetërin, përshak se është ligji për fyrjen edhe shpifjen. Pavarësisht që pa dit në këtë drejtim janë shumë të vogla, përshak se qytetarë nuk kanë guxim. Njerëz i frigohen medjave dhe të gazetarit në këtë ras për me shku edhe pse ban gabim. Jo pse gazetari e ka atë pushtetin absolut, po përshak se gjykata nuk vendos në këtë rast edhe zvarrit me vite e vite këta. Edhe për këta unë përbdu vesh me përsërit edhe me inkuraju, kret njerë se kjo kishë regulu këtë gjashon këtë farë punën e lirisë së shprejes edhe drejtës tjerve për muni të mbrojtun prej qytetarve
ose edhe prej politikanëve në këtë rast. Mm-hmm. Për shkak se nëse gjykatat e kryjnë punën e vet, na kena shumë pak raste të gazetarëve të kërcënuar, shumë pak raste të njerëzve që janë një të ofenduar, edhe e fitojnë drejtën e vet, edhe e morën guximin masnej me dalë edhe në protesta me ngrit zonin. Sure. Kur e shum gazetarin, besoj Abitin këtë rast është shumë më kompetent me fol për këto periudhat që ka ndodhur ndër vite, për shkak se ka studiu këtë pjesë, po ne mendoj që na e kena bën një të mirë. Do thot Kosova nuk e ka shkput ato që e kanë bërë vende të tjera të ish sistemit, do thot nëse Shqipëria e ka shkput komplet prej gazetarisë më hershme dhe ka nisë një gazetari të re, Kosova do thot ka ndërtuar media të reja, po ka marrë modele të mira për shkak të edhe donacioneve, po për shkak edhe të ekspertëve që kanë ardhur në Kosovë dhe ka, kanë mësuar me bo gazetari, po nuk i ka hjek për sistemin gazetar të vjetër, më thonë, ju nuk vyni kur gjo. Edhe tash, kjo gazetari ka ardhur deri që unë... Në fakt, mediat ma me ndikim, mas luftës janë themelu prej gazetarve, që në komunizëm e kanë mësuar zanotin. Po, e tash, që ka ndodhë për mu, degradimi ka fillu të diku ka 2005-2007, kur pushteti ka nisë me kupturën sinë e medjes. Kur pushteti ka po që media që në ka një armë shumë e mirë, që po më shumë e përdorë për propagandë, edhe atëherë ka nisë pushteti me kriju mediat veta. Do të kemë parti politike që kanë hapë mediat veta, kemë persona me ndikim kryesisht grupet të caktuar të interesit që vinë prej politikës, edhe që në përkrahje të biznesit të kriju prej politikës, kanë bo mediat të tëne. Edhe tash, këta njerës, nuk e kanë ditë që është gazetaria, po i kanë pas mjetet edhe i kanë përdor dë njerëz për mjë shërby atyën. Edhe tash, gazetartë ose redaktorë dhe është dashi politikat e tyën e redaktu se mi vënu në shërbim të grupeve të caktuar të interesit. E këtu ka dështu sistemi i drejtësisë pasane, ka dështu gjyqësori, për shkak se janë shkel drejtat e gazetarëve, do të qof në aspektin... Sistemi drejtësisë ka dështu në këta sferat, për çfarë thamë, dhe nuk është që në këtë sferë... Këtu na rezikojmë me degradu nëse nuk nalët kjo farë trendi, nëse na nuk investojmë edhe me thonë ka dalë se nuk banë, për shkak se na rezikojmë me medjet pa gazetarë. Rezikojmë nëse na nuk kemi media të avancune, rezikojmë një tarnët që na nuk e dim që ka është më gazetarë i mirë. Edhe nuk kena institucione arsimore që prodhojnë gazetarë të mirë, na kënaqemi me ata që ofrohet në treg, për shkak se mo nuk është i njëjti e njëjta kohë që dikur gazetarët kanë ardhur në redaksi të caktuar dhe janë trajnuar mbrana institucionit për periudha të caktuar, për shkak se media është çaj dinamike, ku ec edhe media nuk kanë kohë më redaktorët gazetarët e vjetër më marr me ta. Edhe tash çka duhet me bo, Abiti pëse që ka studime për këtë punë, po aje çka duhet na me kërku gjithë bashkë, me kërku logaridhonje, me kërku logari edhe prej gazetarve, me kërku logari edhe prej medjave, me kërku logari edhe prej institucioneve që janë thiruna me kry punën e vetë e që nuk e kryin. Tu fillu prej inspektoratit punës, tu fillu pastaj te institucione, te hetust që janë halka e parë që nisin dhe thëtë ku shkojnë këto gratë që na po diskutojmë sot që bullizohen ose kërcënohen ose dhunohen prej burrave në aspektin fizik, ku shkojnë me kërku drejtën e tyne dhe thëtë në policia bëjnë hajgare me ta. Dhe thëtë na du mi bo presion këtyne njerëzve që gratë mundit sigurta me shku me deklaru edhe drejtësia ka me kry punën e vetë, pastaj prokuroria edhe gjykata me donë vendime meritore, jo me frigu dikuj. Vetëm besoj që s'duhet një pritë në mfalë që pëndërprej, edhe gjykata, aty pas parasysh që nuk janë jo funksionale, mendoj që edhe mediat edhe institucionë duhet me pas edhe vetë regullim të vetin, sepse nëse duhet mua në ku për ty si gazetar, nuk e kanë edhe se kanë. E kanë edhe me pas adreset, po edhe vetë si medium ti me pas atë komisionin disiplinor, ku anë kodi, ku shkala parë, shkala e dytë, mës me pritë është gjykata, se gjykata të shumë. Së cëla media është të dikune, së cëla media antare e këshire... E kërkon të mire përmendë, regulativa nga mardhënja e punës, ose nga inspektorat i punës, ta kërkon që të me pasën edhe komision të mbranqëm, që miret me të gjitha
shkelje që mund është, po që mund gjem ligjor, do thotë ti dush me zbatu që ata. Po, nuk besoj që e kanë, nuk besoj që e kanë në shumica medjave, sepse nuk besoj që e kanë. Mbasta sa se nuk i kërkohet. Do të thotë institucioni kompetent. Po vetë e di që nuk i kërkohet, po duhet me bë. Apo do të kjo arrit më shumë vlerën, cilësinë, edhe neve si punëdhënës na në organizatën tëa me biznesit, nuk ma kërkon më pas. Punë e bëj komisioni disiplinor sepse është ma profesional edhe shumë ma lehtë. Jo, ajo kërkohet me ligjin e punës, do të kërkohet. Nuk e kit obligum. Jo, jo, unë me ligjin e punës. Tash, inspektorati ku thot që pse e ke largu di kapu i punë, do t'i lyp këta të halkat nëse janë shterë gjitha rrugët deri te vendimi i fundit. Pra nëse dikush kërkon llogari, do të rregullohet sistemi. Po në këtë vend, do thot, as inspektorati i punës nuk e kryen punën e vet, e as pastaj kur ankohet, s'ka lidhje kjo a është gazetar, a është fundës tjetër i medias, po edhe qytetar, ose këta që kanë humbur vendin e punës tash prej pandemisë, kur shkojnë në gjykat, do thot, tek atëherë i bjen mend se nuk ka pas ka pas, ose nuk ka zbatuar në nën i caktuar në ligj. Abet, besoj, pajtohesh me konstatimin që në krahasim me rajonin hapësira mediale në Kosovë është më e mirë, po kjo është konstatimi imi nga perceptimi. A ka dhëna, a ka studime që këtë punë e vërtetojnë, edhe nga ajo që Zeka veç filloj të flasë nëse ka ndonjë studim që e vërteton direkt lidhjen e gazetarëve me kvalitet të diskursit publik? Po, faktikisht një prej vlerësimeve më prestigjioze për shkallën e lirisë që e kuantifikon lirinë, që është Freedom House, e vendos Kosovën në pozitë më të mirë se gjitha shtetet përreth Kosovës. Kosova është më mirë se Maqedonia, Shqipëria, Malizi, Serbia. Më mirë se shumë shtete tjera, po është më keq për shembull se Ghana apo më keq se disa shtete tjera në Afrikë. Kjo është pak e kontroversiale, sepse për shembull disa shtete afrikane kanë bërë aq shumë progres sa që kanë mundë dhe Çekinë dhe Qipron dhe Hungarinë për ka liria e fjallës, ose liria e shprejhes, liria e medjave. Psa i përket këti dualizmit media dhe politik në Kosovë është karakteristikë sa jo që ka fa Zeka është e vërtet, po ka dhe një strand tjetër, ka dhe një aspekt tjetër që nuk e përmendë Zeka, që është për shembull ndikimi medjave të huaja. Kosova është bërë temë në medjat huaja që nga 92-ta, 93-ta dhe ato sulmet e para të grupeve të armatosëna, ku se cita media e huaj për shkak të limitimit të gjuhës shqipe është dashur me marrë një fikser. Na kemi shkruar bashkë me profesorin e gazetarisë Kenneth Hassan, një vepër akademike që e shenë ndikimin e këtune fixers në gazetaria dhe si është bë gazetaria në Kosovë. Gazetaria në Kosovë faktikisht ke drejtë edhe tjede, zëpër të ju që thuni se ata gazetarë që kanë suza natin komunizm, kanë hapë media, është e vërtet, po gazetarë në ndiku shumë mas tepër gazetarëve ndërkombëtarë. Disa prej raportuzve matë mirë botënorë kanë raportu nga Kosova, si Kristiane Amanpur, si Philip Smaker, si disa prej medjave matë prestigjioze botënore, kanë raportu nga Kosova, ku fixers i kanë pas gazetarët të cilët sot janë gazetarë me renome botnore, për shambull Nebiqena, që është shef i zyres në Jerusalem, i AP-së, ose fotograf ndryshëm, si Visari e tjerë. Dhe më thonë, Kosova ka gazetarë fort mirë që i ka dhënë botës, ka gazetarë fort mirë që punojnë në Kosovë, une nëse jam me diçka shumë krenarot, kur do që shkoj me një konferencë ndërkombëtare, jam shumë krenar me gazetarët e Kosovës. Sepse me shumë ball hapun, e them se media që quhet mainstream media, në përbërje të lajmeve, që është specializime dhe jem i fushës ku specializojnë, nuk ka gjuhë të urrejtjes. Në Kosovë, në asnjë media, nuk ka gjuhë të urrejtjes në lajme është fjala. Është diçka tjetër këto panelet që mbahen dhe këto për cilat ju nuk mbani përgjegjësi të drejt për drejt, për shembull për ato që a famunë në bajë pozicione, po në lajmet të cilat kurohen, ose editohen, redaktohen, mrena për mrena redaksis të juj, nuk ka shansë me pas të gjuhtu rejtjes, për shkak se kultura jo në gazetaris është aqe mirë. Ndërsa në gjitha mediat në rajon, ka gjuhtu rejtjes, ka gjuht seksiste dhe ka gjuht papranushme për lajme të cilat të ke fundit kanë edhe misionin me eduku publikon.
Këtu nuk do të marrë shumë zemrën dhe me thonë kemi mediat më të mira, se media në Kosovë me gjithat ka probleme. Me gjithat probleme ka sot dush, veç cenzurë, me këpo krasoj. Po, në rafshin krasimtar, Kosova që ndronë mjaft mirë në region. Prof, ku është kufiri? Nëse kemi pas raste kur dy deputet janë rej në studio televizive, nëse kufiri ka ra ma poshtë se nona, se familia, ku është kufiri? Mendoj që... Po përmenë në gratë në komunikim publik në studio televizive? Mendoj që kufiri është i paparashikueshëm. Mendoj që është diçka për cilën vetëm mund të spekulojmë. Mendoj që me gjithse kemi incidentet e tila, pajtohem plotësisht me qëndrimin pak a shumë, me qasin e abitit i cili flet për një kulturë të mirë me gjithat e një pjesë e madhe politikë bërzve. Mund të thejmi që me gjithë faktin që edhe struktura politike, edhe parti politike, ndoshta disa prej tyre dëshmojnë vazhdimisht për një kulturë të mirë të komunikimit. Në onën tjetër mendoj që kemi një krah tjetër politik, i cili me gjithat dhe më thonë të rego një tendencë të ekstremizimit edhe në komunikimin, dhe të thotë komunikimin gojor, po dhe në komunikimin disë raste edhe fizik në format të ndryshme. Pastaj mendoj që përpos kësoj është për t'i kushtuar vëmendje dhe kjo kultura linquse që e kemi, që prap abiti provojt diso her me bo qështje diskutimit, do të thotë në këtë panel mes neve këtu, kur neve vetëm për shkak se një person është në pozitën e viktimës, le thejmë i kështu si që gjithë tash supozojmë, nuk po dua të ambroj zotrin Kastrati për shkak se është deputet, është me mund të ambroj vetë vetën, si do qoftë, mendoj që dhe kjo kultura linquse është paka shumë brengose, për shkak se në diso raste nëse për hapët shumë, do thotë, një qasje t'il linquse mund të shkaktoj probleme të dhoja të këtë. A janë rjetët sociale mjetë e matë mira me spjegua ato që quatë psikologjia turmës? A është ma letë me qenë pjesë e një turme virtualisht, sëso fizikisht? Pa tjetër, në shumë aspekte mendoj që po, këtë gjë realisht e ka thonë edhe Umberto Eco ka thonë, me parafrazu pa ka shumë ka thonë të morë, ka pas gjithmonë për tash me Facebook-un, për ishojmë gjithë të morët. Mirë po mendoj që në rjetët sociale mund kemi shumë qka, mirë po të pakten me aqkoso kaloju në rjetët sociale, polarizime kaqë skajshme, do thotë si që kemi në mesin e politikanve, nuk kemi të supozoj mes gazetarve, mes biznismenve, mes mjekve të tjera, dhe mendoj që me gjithat kultura komunikimit e jona si popull me gjithat është e mirë, edhe mendoj që medjave ju bije një përgjithsie veçantë në këtë aspekt, përshkak se të ke funit ajo që shfaqet në media, deshëm apo zdeshëm shërben si një loj modeli, edhe modeli cili kultivohet, mendoj në media, është ajo modeli cili du të kemi për herë me shumë prezent, edhe unë jam optimist edhe në këtë drejtim, me disa përjashtime të polarizimeve të skajshme që i përmenda ma herët mirë, për përkohën që i jemi të paprashikushme. Mund të mosket studim base, por nga jo që vreni, atë triminohën njerës të ma shumë në rjetët sociale? Pa tjetër, do thotë rjetët sociale... Pak ma letë është me shajt, me ofendu t'i kënë në Facebook? Sakt, shumë ma letë është me ofendu në Facebook, përshkak se në Facebook edhe mund të aditosh atë që e bënë, pastaj në Facebook mund të komunikojnë edhe njerës që në pak më të paguzim shumë, do thotë njerës që në pak më të turpë shumë, njerës që në pak më të tërhequr e të tjera. Pastaj komunikimi në Facebook do thot të ofron një loj anonimiteti nëse mund të thejmi kështu, përshkak se nuk je prezent fizikisht me personë dhe ki diçka propa cilës mund të fshihesh. Me gjithat në diso raste komunikimi në Facebook është edhe me rrezikshëm sësa komunikimet e tjera, përshkak se disa komunikimi në Facebook mund të bëhen virale, do thot mund të shpërndohen të kështu. Të këshumë njerëz në ryshe prej një të lashë, le të thejme cila është fizike, cila përfundon në mes të dy njerëzve, pa ka shumë konsekuencat mund t'jen të izoluara të këtë disa njerëz, ndërka që në rjetet sociale dhe thot konsekuencat mund t'jen të shpërndohen gjithande. Eva, e kanë kuptu njerëzit qka është Facebook, qka është rjetet sociale dhe qka është media? Nuk besoj që njerëzit kanë me bo këtë dalim kështë
të prenë, për ta është një mundësi komunikimi. Facebook është browser për ta. Për ta, dhe të na e shumë prej shumë rasteve, kur thënë e lexova në internet. Dhe të një lajmë caktun edhe për qytetartë, nuk ka rëndësi mo e ka lexuar me një medie të caktuar me një emër, e lexova në Facebook, në internet poston edhe ndaj idiot me account të rrejshëm në Facebook edhe New York Times. Duhet në internet postoj. Këtu vjen ajo tash domosdoshmëria e edukimit medial. Do të është domosdoshme, do thotë që qytetarët me ditë prej ku informohen, cilat janë burimet e sakta të informacionit edhe çfarë informacioni absorbojnë ata masnej edhe çfarë shpërndajnë. Për shkak se na shpesh në fakt në pjesën më të madhe të kohës qytetarët se po harrojmë ka i herë investimin e pak që është bërë në ngritjen e mendimit kritik në shoqëni, edhe në edukimin e përgjithshëm që është në vend, pa dashur me ofendu njerëz, por shumë qytetarë të Kosovës nuk e kanë idenë se cilat janë media në vend. Do thotë nuk e kanë idenë se kush prodhon kontent edhe kush është fake. Do thotë na kena me mira, mësta me dhjetra mira llogari false në Kosovë që janë të dedikune, të krijune për me hap propagandë. Edhe këmë pas raste e raste të dëshmune së fundës në bas gjatë fushatës elektorale, po është nështë a janë bo libra për fushatën e Trumpit në Amerikë, janë bo dhe filma për atë qështje, qysh rjetet sociale kanë diku direkt të votusit, është një social dilema nëse zgabaj një prej tëne. Great hack, asë është e tjetëri. Ha? A dhe është great hack, ose që great hack, ma dhe është po, a e ka të regar edhe për Brexitin, dhe që që kanë ndiku për një hacker, dhe të kanë, ose kriimi këtë në lojmeve të rajshme, kanë ndiku për me vendosë ata, me votu pro, ose kondër. Po, njëtin, tash, njëtin mendësit qytetarve kanë shfrizu grupet caktune, dhe të disa për përfitime materiale, disa për përfitime politike, dhe të dhe të na zhvillu, kjo është mjaftë e theksune në Kosovë. Edhe, qështë do tjetë, qështë do të më luftu këta, do të është dilemë pëtënore. Qështë do të me bindë qytetartë që qka është e mirë, qka është e keqe, është e vetëmi rrugë, e vetëmi alternativë tash për tash është edukimi medial, që njerës do të me ditë për i ka informohen. Shkurt, nëse po themi që si dukuri, gati që e kemi importu, pytja është a duhet edhe zgjidhjen ligjore të importojmë, apo të kryojmë vetë me këta mekanizma e egzistus ligjore që i ka vendi avokat për fund? Po, ne nuk duhet të zbulojmë ujnë eftaft, fatë mirësisht regulative ligjore është kryur në vendet që janë më të zhvilluar dhe që kanë ndoshta inovacionin apo zhvillimin e medjave sociale më shumë se të ne, edhe pse të ne është gogja e zhvilluar. Për shembull, kemi vendet e Nordike dhe të Baltikut që e ka normu këtë dhe ka regulim të mirë fillt edhe për portale, edhe për media dhe nuk lejojnë kështë akonta shumë. Do shtatë punën e Facebookut të që është je pak ma speciale, sepse edhe Facebooku i ka atë regulative në vetë dhe në vazhdimësi mundohet të i luftoj këto fake newsat, akontët fake edhe gjdo gjë tjetër, por në aspektin medial me ndoj që nga duhet një regulim neve, nga duhet një regulim, një vetë regulim do shta ishtuar i medjave, nëse jo kjo atëherë duhet të mirën praktikat më të mirat të shteteve paka shumë që e kanë kontekstin e Kosovës, që janë shtete më të vogla, që kanë me zhvillim të hofshëm të internetit, për shembull Estonia është një shembull të tillë, dhe si e ka regulu, dhe në bas të këtyre të pastaj të dihet adresa përgjegjësisë dhe kjo, pas të kur dihet adresa përgjegjësisë... Estonia i bjen vend Baltik me qenë... Po, Estonia vend Baltik është, po ashtu. Kur dihet adresa përgjegjësisë, besoj që edhe kërkesa për të kërkuar përgjegjësi do të jetë shumë e madhe, në kërkesa shumë e madhe do të regulon e ndë më shumë. Për moment i s'ka adresë përgjegjësisë, dhe fatë për atë... Ka adresë përgjegjësisë, më falë që po drejtonë a kështu, për shakë sone... S'ka adresë efektive të përgjegjësisë, unë me ndaj. Sepse ti vetë përmendë, oke, ki një adresë përgjegjësisë kërkon prej gjykatës ti ke shpif ose ti ke fy. Po. Ajo nuk zgjidhet fare, 6 vjet nuk ka për mua mjet efektiv.
Nuk është mjet efektiv i adresës ku. Për çata nuk i asni ki shumë pak padi ndaj shpifjes dhe fyrës së ndaj medjave. Jo, për shkak se nuk mundën me gjet median, jo për shkak se nuk mundën me gjet ata që e ka bë veprën, po për shkak të neglizhencës, për shkak të neglizhencës. Nuk jo, kur kam fjalën adresë përgjegjësisë, po tham, nuk ka nuk është në mënyrë efektive që ja përpunon një kërkesë një qytetari që don mua anku. Gjykatat. Po ashtu nuk e shoh të mediat që ka një adresë të përgjegjësisë, një vetë rregullim të mbrojtshëm ku është shumë serioz dhe kritikën, ankesën. Nuk është ky problemi, nuk është ky problemi kryesor, po është një ndër problemet nëse është pyetja është çka me bën, a çysh me rregullu këtë? Po është e rregullune. Që kjo është problemi i krejt aty ne që mendojnë që median tash duhet me rregullu në Kosovë. Duhet me rregullu sepse ki por, jo krejta, ki portale, ki me 10 mijëra portale, po nuk kanë adresë ato. Kanë adresë. Jo, s'kan adresë. Po jo se nuk mund të regjistrohu në Kosovë, pa e pas një adresë. Nuk mund. Në Kosovë regjistrohet për çka? Është agjencia për regjistrimin e biznesit. Jo, edhi po. Është agjencia për regjistrimin e biznesit. Dhe atë verifikon ajo? Jo, jo, verifikon se nuk mund të. Jo, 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 nuk verifikon absolutisht. Agjencia për regjistrimin e biznesit ta kërkon një adresë. Jo, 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 ajo nuk është se pse punoj me to në përditshmëri, aty vetë ti kimë deklaruar një adresë kudo. Po deklaron një adresë. Vetë deklaron çfarë do adresë, deklaron ti regjistron çfarë do biznesi. Edhe tash ti media është regjistruar, e ka një adresë. Edhe është për krejt biznes të komplikuar, atëherë është temë mirë, nuk është tjetër me shkurt dilte media. Tash jo, çështja e rregullimit për shkak se është kërku, është tentuar në fakt edhe në legjislaturën e kalune, mu boni ligj për media. Është tentuar prej krejt atë të pashoni frikë të mediat, nuk është s'ka nevojë me pas këtë. Jo, herën e kaluar kemi pas reagime, po jo pas frikë. Ha? Jo. Herën e kaluar kemi pas reagime, po jo frikë. Nuk është frikë, është unë ju mirë kuptoj, jo kur jeni praktikë në mbrojtjen e interesit juaj, po është keq kuptim i krejt aty ne që mendojnë që media s'do të më aprovë edhe një ligj. Për shkak se krejt praktikat, nëse e merr edhe Gjermaninë, edhe Estoninë që e përmend, edhe Francën, e cila prej aty rasteve terroriste, do të edhe prej karikaturave e kënej e ka kufizu një farë forme. Edhe e merr Malin e Zi që e kena shumë afër që ka nisë një ligj për media me bo dhe nuk e zbatën kur, do të thotë nuk është efektiv në ndalimin e kësaj që përhapjes së lajmeve të rrejshme. Për shkak të se rregullimi me ligj nuk ka menal nuk ka me rregullu internetin. Do ta harroj këtë farë. Rregullimi me ligj kur ta kërkon ti kur dihet është redaktori, kush është drejtori, kush është adresa. Është rregulluar me kjo. Jo, po nuk i është. Këshilli i mediave të shkruar, nuk mundesh më kon antar i Këshillit të mediave të shkruar, nuk e di se nuk e ke. A din sa portalet janë antar të Këshillit të mediave të shkruar? Po tash, hajde ta bëjmë çka është, çka po jo të gjitha portalet janë media, ki parasysh për shkak se plot njerëz e kanë drejtë me të rregulluar atëherë. Jo, s'do të më lënë tash çfarë do portali dezinformon kur fara adresën e procesit. Po mund të bëni biznes, tash të rregullohet me çështjen e çka ligjin për ndërmarrësinë ose çfarë do qoftë ai. Po media e ka të rregulluar në çështjen e tij. Ai që prodhon lajm i nënshtrohet Këshillit të mediave të shkruane ose ka të bëjë zakonisht për këto media të well established, ose mirë të funksionuar, është ky televizion është tjetër. Po, është jo kemi normal. Po flasim për ato që jeni pakic. Unë mendoj që jeni pakicë, ka sim çako. Problemet, ato tjera janë prodhues ose copy paste ose shfrytëzues të hapësirës së internetit për me shpërndar propagandë për interesat caktuar edhe ky besoj është kufiri abit ndërmjet çka është media edhe çka është faqe me një rrjet social. Shkurt krejt. Shumë shkurtimisht besoj që se edhe të shkruajta kështu në chat që duhet me reagu këtu se nuk guxojmë si shtet. Nuk guxojmë si shoqëni demokratike me rregullu median ashtu si po thot avokatin fjalë në studio. Është e papranueshme në demokraci me overregulate, me te rregullu media, okay. Edhe me diktu kontentin. Asnjë vend, unë jetoj në Norvegji, është e pavërtetë që rregullohet kontenti në Facebook apo në media sociale apo në edhe pse nuk u tha specifikisht se rregullohet kontenti. Vesh përfundoj. Jo, nuk rregullohet nëse bën të një reagim. Jo, rregullohet se nuk lejohet me ndalu nuk le e cila jo, është e drejtë fundamentale. Jo, nuk lejohet çfarë dokumenti mu bën në një postim të një media. Po, është përmbajtje e medias. Ajo është Kosova nuk lejohet ajo. Ka dy mekanizma të cilët rregullojnë skenën mediale në Kosovë. Është KPM-ja, e cila bën rregullimin e
autoriteteve audiovizuale, e medjave audiovizuale, edhe është Press Council, është Këshilli i Medjave të Shkruar. Të dy institucione bëjnë rregullimin e medjave aq sa duhet në demokraci. Kosova ka infrastrukturën ligjore më të mirë në region për rregullimin e medjave. Nuk guxojmë na me tentu me rregullu edhe me cenzuru media, si kurse në vendet të cilat... Kjo vesh të regon se nuk e një fushën e medjave, më falë që ju drejtojnë qëto, jo, po nuk, nuk gëtoni me prejta nuk, ty në je, asë sugjerim. Jo, ju nuk e nuk pe kuptoni qka kërkova une. Une jam të kërku... Jo, e kuptoj shumë mirë. Jo, jam të kërku që me pasë regullim në atë kuptimin që me ditë me pasë adres të përgjegjësisë, sepse ka shumë media që s'kan adresa fare. S'kan adresa fare. Ti së me gjenë as drejtar, as... Po ka një pjesë kanë, unë po të kanë zëjt ashtë abirë rast konkret që me... Po konkret? Por portalet i shatë që s'mundësh mja gjithë hiqë, as adresë mundësh mja gjithë, as ku gjithë. Po përsa me folë për... Ka portalet registrume në Panama. Ato e në qështje që Kosova s'mundët me regullu, sepse nuk ka aftësi, jo vetëm ligjore, po nuk ka aftësi të implementimit ligjit. E qartë, abit, në fund të emisionit, ajo që ka patën dilemë është, qka është media, edhe për atë punë ka ligjë se si mediat funksionojnë, edhe kjo në qka avokati insiston të është që ka platforma që quaj portale, quaj faqen Facebook, quaj si dush, por shërbejnë për të përhap dezinformata dhe dorën zemër këtë punë në Kosovë e bëjnë shumë mirë, edhe fakti që neve zanatlive në përzin me ta është një prej problemeve të mdoja që kjo është një e ka me që vime në situatë, ato që Zeka a dha, njerëzit tonë kom lezu t'i qka në internet. I madhë është interneti, kujdes shka po lezoni aman. Në emision po ashtu u thash që në kuadr të drejtës e shprejes është edhe e drejta për me ofendu, dhe pse kjo është gogja vie hol, liria e shprejes përfundon aty ku liria e tjetrit cenohet, diçka që thuhet shpesh, por në Kosovë patëm rastet disa herë që të kujtojmë edhe rastet veçanta edhe këto incidentet e fundit të reaktualizojnë këtë tim. Kuptohet, po flasim për një diskurs politik i cili shprej daljes e vetëvendosjes në skenë ka ndryshu tërsisht dhe po flasim për një tendencë që vetëvendosjes t'i kthehet me të njëjtën monedh gjuha politike. U tha po ashtu që përdorimi i gjuhës denigruese nga njëherë të rreshton me të fortin edhe kjo mund t'i përkthehet dikujt në rritje të simpatisë politike. Po ashtu u tha që edhe nëse ka seksizm, seksizmi me urrejtjes luftohet. Dhe duke falenderu Zekrio Shabanin, Taulant Hodaj, Naim Telakun, Abit Hoxhin që ishte me ne me Skype dhe Leonida Mulliqin e cila ishte me Skype po ashtu, këtu dhe ta shlejmëra emisionin për sonde ta shëtu t'jeni ashtë kontekstit.